Nej, jag ska tro på det. Jag har något på det. Monica är hos dig. Monica är hos dig. Jeton ke, çun ke jeton. Ke të vjet më mot, ke të vjet pse sa vini më. Po, unë erdha në tetor. E di që ke, po tim tetor ke, më duhet një vitë ske. Po ja, do ti bëj partia demokratike në shtëpi. Jo, jo. Ndodhem në familjen dhe Spollari në Kolonjë, në shtëpinë e dy pensionistëve ku mjerimi është shtruar këmbëkryq. Kësaj familje në qershor të dhe nëntor të 2019-s tërmeti i dëmtoi shtëpinë, sikurse e shikoni edhe nga pamje këtu, gjendja është katastrofale, shtëpia po thuaj e rënuar. Njëkohësisht kam pasur një fatkeqësi familjare ku njëri nga fëmijët i ka ndruar jetë nga një smundje e rënd. E përmenda që janë pensionist dhe jetojnë me të ardhurat më minimale, nuk kanë mundësi fare për të riparuar shtëpinë. Janë drejtuar autoriteteve vendore dhe qendrore dhe me gjithë premtimet prej 2 vjetësh gjendja është kjo që shikoni. Media vazhdimisht ka ardhur këtu dhe është përpjekur të sensibilizoj, por pa rezultat. Sikur se e shihni, në Nedi Ramën, Shqipëria ka mbetur në vend numëro. Në vend numëro ka ngelur edhe riparimi i shtëpive të dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019. Por njerëzit duan ndryshim. Duan shpresë, sikur se kërkojnë dhe këta dy pensionist të lënë të vetmuar në këtë cep të ersekës. Në 25 prill, Edi Rama do të humbas, Shqipëria do fitoj. Si që shikoni dhe vetë, shtëpit që me një qershor, 2019, edhe me një nëndor, 2019, si që ishin, këshuja, kanë 2 vjetë që nuk asuja, kanë ardhë zotërinë këtu, kryetari bashkisë e ersekës. Ka ardhur, të t'i bëjmë sot, të t'i bëjmë nesër. S'kan ardhur e sot e kësaj dite, në kalenares, si që qikoni dhe vetë. Prefekti Korçës, i dha urdhër këti tërsekës, kryetarit të bashkisë, t'ja bëjmë i kësaj familje, sa këtyre dy prejkve, sa, ata edhe sot nuk kanë ardhur. Na ndjerin pretendime. Unë nuk e marrësh, shqiptarë jemi neve kur, ja bëjmë të gjithë, që ratë tërmeti ra për të gjithë fshatin. Të zinin që në kryet, dhe në fund, na laneve 4 shtëpi, që demen më të renda vetëm këto 4 shtëpi, si që shtëpia ime, janë edhe 3 shtëpi të tjera. Edhe na i lanë pa be. Tani tërmeti, tanira, unë ku t'i gjetë ratorik që të bej këto shtëpi? Nuk i bej do, s'kam para. Nuk kam asuja, më kanë gënyër. Erdi dhe, kur isha në qadra, edhe në kontinjerë, se kam qenë zotëri, kam qenë edhe në qadrë në kontinjerë. Si që e morët me që e dhjetë i ramë. Na prejmë tovi, qkini juve, të t'ja regojmë një shpita, mos u bëni mera. Sa të ratë o lave, aty po si mbaj mend. E ngriti edhe iku. Edhe ikën, edhe sot e kësa ti të kësuja. Mos a rajtë gjoksin e dhjetë i ramë, të t'u bëjmë shpita, të t'u bëjmë shpita. Edhe jaku janë shpita, që si të vjenë të të gojë firme në dhjetë i ramë, edhe këto 4 shpita që kanë lenë talin që nuk të bëjë t'i rama, të dëgojë donator, të dëgojë firma, na i regojën e neve se ja, dy plekjemi. Unë s'kam, djali miku më vdikë, sam ku të dhe shumë, miku djali 24 vjetë, po këta e maskarek, këta janë qenër, së më regojën shpit më lanë shumë me këtë ditë. Dijove, më prishe Terezia, jam i smurë, jam e diabetë. Këta janë, dijove, të më linë mua shumë, që amun me. Apo jam demokratë dhe u bura na oqëm në janë njëme i 4 shtëpineve, në ka rejqësim një janë. Dikjove,